Pepsi Cola. Mem, ka nis një aventur të re. Në aeroportin e Prishtinës. Në RC Cola, që është prodhim vendor. RC ka... dole dhe me produktin e ri Frosty, që është qaj ftohtë, e që ju e gjeni në së cilin frigorifer të marketit. RC ka dhe pijen energjike Red Rain, nëse dënë me pas në lokalet të juja ose në markete, 044-552-112 është numri RC's. Lajthiza, kompania e madhe Lajthiza, që ta knojtë zemrën, kur fletë për ujnë Lajthiza dhe e din... Sa të shfaru i është, zemra malë të botë që e kje...